profesorit tuaj për gjatë të tyre dy viteve? Faleminderit shumë për pyetjen. Do të kisha filluar me energjin, duke qenë se energjia është sigurisht top prioritet edhe për shkak të krizës, mirë po edhe për shkak të gjendjes së sektorit të cilin e kemi trashëguar. Do të kisha thënë, modestin anash, që për këto dy vite është bërë më shumë punë në energji se sa në dy dekadat e fundit që është bërë në Kosovë. Tani më kemi vënë themelit e një sektori të ri të energjisë, më të pastër, më të fort edhe që është për të mirën e qytetarëve, po edhe më gjithëpërfshirës. Kemi siguruar mbi 400 milion euro për projekte të reja, prej të cilave mbi 340 milion grante, dhe tani më e reja nga takimet e fundit që kishim në Gjermani, jemi informuar që së shpejti do të fillojmë negociatat edhe për fillimin e partneritetit gjermano-kosovar për klim, që është një iniciativë e re, në fakt është një iniciativë më e vjetër, mirë po Kosova për herë të parë po përfshihet në këtë iniciativë të shtetit gjerman, ku presim edhe mbështetje shtesë për tranzicionin ton energetik. Për herë të parë, Kosova nuk është duke i ndjekur trendet me dekada prapa shteteve tjera, mirë po jemi në ballë të zhvillimeve teknologjike me projektet më inovative në rajon, më inovative të dhe në Evropë. Për thoni me dekada prapa, për shka e keni fjallin? Po flas për trendet në energji të pastër, për shambull, jemi shumë prapa. Nuk po synojmë të sjellim infrastrukturën e gazit me dekada pas shteteve të tjera, në një kohë kur gazi po te kalohet, po punojmë për projekte të reja që janë të reja inovative edhe për standarde evropiane botërore, të mos flasim për ato të rajonit, si që janë projekti i par për bateri në rajon, i cili do të realizohet me grantin e MCC-s prej 236, programin 236 milion euro dhe grantin më të madhë që Kosova ndonjëherë ka marë prej 200 milion euro, 202 në fakt, projekti i ngrohje solar qendrore në Prishtinë që do të realizohet, i cili do të, me të mëndë cili do të ngrohen edhe 12.000 familje shtesë dhe do të rritet edhe eficienca e sistemit aktual. Ndërkohë, janë duke u realizuar dhe po do të realizohen edhe investime në KEK që nuk janë bërë me dekada, duke përfshirë modernizimin e turbinave të Kosovës B, kontrata për të cilin pritet të nënshkruhet të premtën, investim prej 55 milion euro e cila do të arris eficiencën e turbinave të Kosovës B që do të thotë që me të njëjtat kapacitetet që i kemi, do të mund të prodhojmë në mënyrë më eficiente, duke ndotur më pak ambientin dhe duke pasur më shumë gjenerim. Sigurisht do të flasim edhe një nga një, por në këtë ka pasur edhe probleme, pra edhe në vijime që janë bërë më vonë. Tet komuna, sigurisht që ka pasë edhe sfida. Në tet komuna jemi duke e bërë studimin e fizibilitetit për ngroje qëndrore për hirtë parë, Ferizaj, Gjilan, Mitrovic, Prizren, Pej, Obileq, Drenas dhe Zveçan. Dhe jam bërë investime në eficiencë më shumë se sa që jam bërë në tërë historinë e Kosovës, kisha thënë të pas luftës, duke përfshirë të 10 milion euro në ndërtesa publike, në 70 shkolla, ambulanta, stacioni zjarfiksish e të tjera që janë renovuar dhe kanë kaluar dimrin me shumë më pak shpenzime dhe më ngrohtë e më rehatshëm. Këto janë realizuar nga Agjencia për Eficiencë të Energjisë së Kosovës, mirë po dhe Fondi për Eficiencë, një institucion i cili ka qenë i themeluar, mirë po për fat të keq, për kundër faktit që kishte funksionuar për dy vite, praktikisht ka qenë jo funksional dhe tani me një bërë, me një menaxhment të ri, veç i është bërë një institucion tani më i qëndrueshëm, për çka jam shumë krenare. Kemi filluar edhe për